Identiteti i ti është dyzuar në dy profesione, por kjo nuk i ka penguar që të korë suksese. Apo më mirë të themi, aje ka zgjedhur një profesion të mirë dhe e ka ushqyer një pasion të bukur. Aziz Mustafa, me origjinë është nga Malisheva Gjilanit, është mjek otorinolaringolog dhe shkrimtar. Ka shkruar dhe botuar poezi, tregime dhe një roman. Po ashtu, punime shkencore të ti janë publikuar në revista të mirënjohura botërore. Sot me Azizin do të bisedojmë për letërsinë, shkencën dhe për shumë gjëra tjera. Zoti Mustafa, mirëseerdhe në kuadër. Mirësi ju gjej, ju falenderoj për ftesën dhe është kënaqësi të gjendem në studion tuaj. Faleminderit shumë. Kush më mirë se sa ju mund të na flasë për dallimin ndërmjet shkencës dhe artit? Unë kam dëgju një mendim të mirë të dikujt, nuk e di, po mbetem pa akribi këto, nuk e di kush e ka thënë, por ka thënë, kur shkenca e mrin nivelin më të lartë, shndrohet në art. Kur edhe arti kur e mrin nivelin më të lartë, shndrohet në shkencë. Do më thonë, këtu janë dy veprimtari intelektuale të cilat e plotësojnë njëra tjetrën. E plotësojnë në atë karakterin cilësor, kurse në karakterin sasior dhe kohor janë kompetitive me njëra tjetrën, se do të me pas, për me pas kohë të mjaftueshme për më marrë njëjtën kohë me një profesion që don shumë përkushtim, siç është profesioni mjekut specialist, dhe nga ana tjetër me pas një orar, një kohë të ndame ku ulesh edhe shkruan për me, jo veç me shkru, po me shkru taman, që me pas një shkrim kualitativ, një prodhimtari intelektuale kualitative, është mjaft e vështirë. Mos me futu tash edhe prezencën e familjes, e obligimeve tona si qytetar edhe si familjar. Dhe me thonë, është një mirë, po kur ke dëshirë, kur ke vullnet, edhe ato mbrihen. Profesioni mjek edhe shkrimtar nuk është i panjohur në botë. Kemi shembuj shumë të njohur, për shembull, unë kam dëgjuar që shkrimtari i madh rus Anton Çekov ka qenë mjek. Po ashtu edhe shkrimtari i madh Archibald Cronin, edhe ai ka qenë mjek. Edhe veprat e tyre i kam lexuar, edhe në to vetëm vrehet ajo do të thonë profesioni mjekut. Në letërsinë shqipe pashtu ka shembuj, është një antologji e mjekëve, poetëve që janë edhe mjekë edhe poetë e shkrimtarë në Shqipëri. Është një poet edhe violinist, Andrea Guda, e ka bërë një antologji ku i ka përmbledhur disa mjekë të njohur që njëkohësisht kanë shkruar. Nuk ka ndonjë që ka bën ndonjë emër të madh në letërsi, po si profesionist mjekësor kanë qenë të mirë, edhe domethënë në mënyrë amatore kanë shkruar edhe poezi dhe kanë botuar edhe libra e të tjera. Pse kam përshtypjen ekziston një farë perceptimi në opinion gjerë, sidomos në opinionin e dashamirëve të letërsisë, që disi shkenca me letërsinë nuk piktakohen shpesh. Ti tha që janë kompetitive, po në fel... Kompetitive në kohë, do më Po. thonë se të merë kohë, do më Po. thonë me pas një orar që është A, orar po. normal i punës, do më thonë që i bën të orë punën në ditë, apo që është një 60 orë, do më thonë mumujore që është, edhe me mund tash edhe një të kohë edhe me dhonë me shkru një vepër të mirë, me pas një opus krijus të kanë të admirueshëm, është e vështirë, po them, në aspektin kohor. Për çfarë? Kurse për këtë që thoni ju për punën e se si mendojnë kolegët,
poet e shkrimtar të qenë një njëkosisht edhe profesionist, nuk po them shkencëtar. Unë për vetën time më shumë i them veti që jam një profesionist mjekësor, specialist otorinolaringolog, mirë më shumë me kirurgjinë e veshit mesëm edhe me kirurgjinë estetike të hunës. Aty është një lloj arti figurative, edhe aty pak duhet me pas një ndjesi për proporcionet e fytyrës, e raportin e fytyrës me hundën edhe besa dhe të veshët, do thonë këto, të operacionet estetike duhet një ndjeshmëri artistike. Kurse ajo tjetra puna e talentit për shkrimi, ajo është diçka që lindet, edhe kur lindet ato, ose e kultivon, ose nuk e kultivon. Ose e mbyt. Po, unë këpër. Këtë doja të ashtroja si pytje. Poezia ju ka zedhur juve. A ju e keni zedhur mjekësin? Ashtë. A i bjekështu? Sakte, e ta shumë mirë. Unë kam zedhur mjekësin, e kom pas dëshirë dhe andër për babajt ndjerë. Ka qenë dëshirë tina, unë e s'ja kom prishtë s'kam pas. Pse kam qenë një mirë në gjitha landët, kam qenë një në zonë si të adhumë dhe e kom dashtë fizikën, kam marrë pjesë në gara për fizikë si filloristë edhe në këto takimet që e në kontë të shkencëtarëve të ishi Jugoslavisë në vitet e 80-ta, por mandej ka fundi shkollës mesme dëshira e babës ka qenë e tila dhe nësja kam prishe dhe jam gjithmonë falenderu se kam arrit, do më thonë, ato qka kom mëndu dhe qka posa ndaraj e kom realizu. Kurse shkrimet, do më thonë, kanë shku paralelisht me këto prej fillores, prej kur i kam botu, do më thonë, klasën e 6 apo 7 fillore për poezit e para në Pioneri dhe në Rilindja për fëmi, Mandej ma shumë kam vazhdu me shku gjatë studimeve, si student në vitin 1990-1992 në Fakultetin e Mjekësisë në Zagreb. Aty mandej kom pas fatin që kom lexu letërsi qoftë në gjuhën kroate, qoftë përkthyer në gjuhën kroate, po edhe në gjuhën shqipe mund të themi se kualiteti i përkthimeve të letërsisë së huaj në gjuhën shqipe që ka qenë i viteve 80 dhe 90 është i një nivelit mjaft të lartë. Po, dhe kam pas rastin, do të thonë që të njihem me emrat botëror të letërsisë, të mësoj prej tyre, të frymëzohem prej tyre, të ndikohem prej tyre dhe da nga lashtu me formuat profilin tim letrar, si letrar. Ndoshta, për t'ju qasë mënyrë pak ma filozofike këti binomi, shkencë, artë, në njëherë e kemi më të letë me definu shkencën se sa artin. Qëfar do më thani për t'ju ka letërsia, poezia? Letërsia është diçka që tha vetë që të zgjedh, vjen natën edhe për shembull të vjen në ose në ëndër ose ka shumë vargje të cilat i kam në librat e mi me poezi të cilat i kam pa në ëndër ose kam tu çu prej gjumit e kam një në zonë një fjalë një diçka dhe ma ka dhezat dritën atë shkriptimin dhe më ka bo më ndem me mendu me përpunu. Do me thonë, talenti lindet, do shta trashëgohet. Baba ndjerë më ka thonë se kemi pas një stërgjysh, vlaun e gjyshit tina që ka qenë një loj bejt e gjiu, që ka shkru, s'ka shkru atërë, do shta ka qenë edhe analfabet, po që kalon në vargje që ende edhe sot përmenden aty në fshatin të ojë. Po thëmë, mandej kur procesi, mandej i të shkru me taj laboratori është i qëditëshëm. Dhe në njëra se si
si formësohet prej idesë derit kur bën produkti final edhe libri, është një proces shumë interesant dhe vetëm ata që e kanë provu e dinë, i ka vujtjet, i ka momentet e zbrasjes, kur mbetesh, si kur je rrugës edhe delta është një guri i madhe dhe s'ki ka shkona, dhe do të me po zgjidhje për me te i kalu atë. Unë kom pas një përshtypje që mundem me shkru poezi, po s'mundem me shkru por prozë gjatë. Kom bërë një libër me tregime, e masa nene kom ndinë një farë kësine që s'kom kondicion, sikur ai maratonisti që nuk mundet me mërinë cak. Kom mendu që s'muj me mërinë, po e kom dëshmu të kondër ta. E kom dëmandu vetën, edhe vjen mirë që ka ndodhë kjo, dhe më thonë gjatë kohës e pandemisë, në mars, april të 2020-ës e kam shkru romanin Mosaro Japonin Suzana, të cilën mandej e kom botu në gusht 2020, ta është dhe më thonë po bo në dy vite. Autori kur nuk është i knaqën, vepra është gjithmonë mbetet e hapur. E shkru në botonë edhe e merë vetë, lezonë a thu ku ku mu qëtu me shkru ma mirë, ku mu qëtu po. Ajo ma kur delë është mbyllet edhe betet për... I referohëm shpesh një anekdote që lidhet me një piktor. E fillon një piktur edhe nuk e përfundon. Sa harë shkojnë njerëzit ose ata që kanë përësit me shiku nëse ka përfundu veprën, thonë po mirë po e marëm se tash po duket e përfundu me, thotë jo. Piktura dhe vepra përfundon atër kur vendos autori. Po, po. Kështu që është tamam. Vërtet kjo. Për punën e relacionit ndërmjet autorit edhe veprës. Si do qoftë, vetë ke provuar në lëkurën të ndër, një farë mënyre, poezia është më modeste, nuk kërkon kushte speciale, proza është pak më vështirë. Si ja del një farë mënyre me tërë këto angazhime që gjeshko edhe për poezia dhe për prozë? Unë për prozën e gjatë, po thëmë për romanin, ja ku më pa hajrin thojza pandemisë. Sëpse unë bëllëm, nuk punum një muj, edhe gjatë qase kohë qëlloj edhe muj i shejti Ramazanit, edhe mandej kohë mjaftë, punë jo, edhe ku më arritë, dhe më thonë, me kryu kushtet, të në kuzhinë, kur tjertë kam fjetu, në ku më shkru me kompjuterë. E sigur edhe ma kujtoj atë poezinë e Dritro Agollit, që thëtë mikroborgjezi, është ajo poezia, thëtë rrim në kuzhinë, erë e mirë vjenë, pa ngrëmë sëmbetemi, në rritën thojtë i presim. Dhe me thonë edhe në qatë mënyrë një varë mikroborgjezi, ullëm kuzhinë dhe shkruj, dhe thonë për qatë ku. Kurse tash këto ditë veç jam ma shumë i angazhum me punën rreth pacienteve, rreth pacientave, rreth angazhimeve profesionale, konferencave shkencore, tash dhe me thonë kur shkonë nuk jemi më në atë fazën që i shkojmë aty vetëm si shikus, po kolekte ripresim për njeve për prezentime, atë të marrin ku. Prezentimet, botimet, në besa se pa marë parasysh procesi i përsosmërijes, dhe më thonë, e edukimit nuk përfundon kur. Unë isha në mujë në nëntor në Hollandë dhe i prezentova një mjeku 80 vjeqarë që bënd të endë operacion edhe më tha, doktor Aziz, ta unë endë, tha e më të mësu. Dhe kjo një mjekësi vlenë, dhe më thonë, që nuk përfundon kërë. Nëse të lënë fushë, në faktë. Pajtonë. Kam vura që në tekstet e tua, qoftë prozë, poezi, ka shumë referenca autorësh, këngësh, tekstesh, dëshmi që lexoni, dhe më thonë, keni edhe kohë për të lexuar. Cili prej autorëve të huaj, një farë mënyrë, është i preferuar i juaj?
cili një farë mënyrë ju ka shty me mendu ndryshe? Numër një ka qenë Umberto Eco. Mm-hmm. Thellësia e dijeve të tij, ai ka qenë në gjutor semiot, që i është marrë me semiotikën, me lingvistikën. Por thellësia e mendimit të tij na filozofike dhe njohurive të përgjithshme për mu ka qenë modela, dhe në qysh duhet me shku një autor. I kom lexuar gjitha çka ka botu deri në vdekjen e tij. Autori tjetër i preferuar, vërtet janë dy përfaqësues të realizmit magjik, Gabriel Garcia Marquez edhe Isabel Allende. Marquezin e kom lexuar edhe atë gati se gjithçka çka shkruan në gjuhën shqipe. E kone këmë ndzu edhe anglisht një pjesë kroatisht edhe një pjesë shqip. Marquezin e këmë ndzu vetëm shqip të përkëthym, është i përkëthym mjaft mirë prej spanjishtës. Autorin tjetër cilin e kam të preferuar kove të fundit dhe që kam ndzu pashto gjysmën në gjuhën shqipe, gjysmën në gjuhën angleze, është Haruki Murakami, autori japonez, edhe është një lloj realizmi magjik i veçant, ka një opus shumë të gjerë dhe shumë vepër shumë interesante për lexim dhe për studim. Është edhe nobelisti turk Orhan Pamuk. Thonë këta janë emrat cilët une i veqoj prej letërsi i suaj që jo mundu me për cilë gjithë shka që kanë shkru, me lezu edhe me absorbu, me thithë mundiku, adhe me melon vetën mundiku prej tyne. Edhe jam shumë i knaqën me këtë zgjedhje. Kurse prej autorve shqiptarë, në qofë se donë me mpytë, në ashtë sështë pytja, po në po përgjishëm, normali, Kadareja, prej prozatorve dhe Mehmet Kraja, sidomos me romanat e fundit, do të thon prej pas luftës e kthej Liria ime, Eziza dhe Kuçja, janë do të thon për mua kulminacioni i prozës shqipe që shkruhet sot. Po them për Kadarejn, ajo është prej fillimit deri në fund, është njëshi. Edhe nuk ka dëshim. Kurse prej poetve, Ali Podrimja është në vendin e parë, Visarzhiti, Gjevajsh Spahio. Dhe këta emra, Azim Shkrili, në falë se i mbeta Bozhë dhe Azim Shkrili, prej Kosovarve, Azim Shkrili edhe Ali Podrimja, kurse prej poetve shqiptar të Shqipëri, se kom se shqiptar jemi gjithë, po prej poetve të anës tjetër të Adheut, jam te Gjevajsh Spahiu edhe Visarzhiti. Interesant. Shija ndonjëherë na e tregon ose na ndikimet janë shpesh edhe të pavetëdijshme, domthonë reflektohen edhe në veprat tona. Po me dalë në kontekstin kulturor e social në cilin ndodhemi, ndonjëherë ja dalim shumë rrallë me përfitu diçka prej atyre që shkrujme, apo jo? Ku ishe ngecjet e një farë mënyrë e politikave, kulturore? Nëse ndo njëherë të ka interesu me reflektu mbi këto pikpamje? Kështu, mendoj se problemi kryesor në vitet e fundit, dhe kam fjallën prej 2000 të seknej, është ndikimi i botës virtuale në lexim edhe në letërsi. Derisa me një anë na ka mundësu që ne me mujtë me ju qasë cilës do vepër, do më thonë qoftë si liber, audio, do më thonë që i dëgjojmë, qoftë se duke i shkarku prej internetit, do më thonë sa i përket anës leximit edhe zgjedhjes kemi një mori mundësish edhe kemi domethënë mundësinë për mu taman ato çka dojmë me lexuar dhe që kemi
për qef me lexu me gjithë. Unë ta tregoj shembullin e një libri në vitet e 90-a, me mua e kom kërku librin La Vie si i Foucault, edhe të Umberto Eco, s'ku mund me gjithë kërkon. E kom pa me një bibliotekë, një kolegu të shkrimtar, po ai nuk e ka nxerë prej bibliotekës. Fakt, familia tina, ai ka qenë ndjera dhe kanë thonë, na e kalon amanet mos me nxerë librin, mund është me orë me lexu këto, po me nxerës nuk e nxerë. E mande unë atë libër e kom kërku dikun tjetër dhe kom gjetë me një bibliotekë në Shkup, kom përësit njerin, ka shku, ma ka marë dhe po thëmë shfarë krajata, por me gjithë, ta shtë e ki atë mundësi, mirë po, nga ona tjetër, nëse hinë mandej në rjetët sociale edhe shë se kësa është niveli i analfabetizmit modern. Dhe më thonë, analfabetizm modern është që, dhe më thonë edhe njerës që kanë fakultet edhe magistratur, nuk din me shkru në gjuhën Shqipe. Nuk din me shkru në gjuhën Shqipe. Edhe me marë me këshu me përqindje është një përqindje për fatkeq shumë e naltë. Por që kjo është e keqa se njerëzit lexojnë pak. Dhe thonë, tashti mjaftohen me shpletimin e portaleve, me shpletimin, dhe thonë, kurse leximi si libër, si, për mua nuk është lexim nëse nuk e marr librin me qel, me andi aromën edhe me prek. Nëse s'ki kontakt fizik. Nuk kam mund kur ende asnjë libër e kam ble edhe ato Kindle-in e Amazonit, ja kam dhonë vajzave. Nuk s'mundem me lexu. Libri që nuk është flet i shtypun, unë nuk s'mundem me lexu. Kam komet të është ndoshtë ajo mi prapa më vetëm, po besoj që deri në fund kam e qenë kështo. Jo, nuk je i vetmi, nëse mi prapa më vetëm. Në thojza, thash, arroba mi për me në thojza. Do më thonë, për mua e ngecja, se e pata të pyetja se dola pak për epitemes. Politikat kulturore, shikon... E ki qartë problemet, autorët për shumë në Kosovë nuk kanë kontrata, nuk nënshkuj me shpi botus. Qashtëm, kjo është po. Kriot përshtypja që asë bazat elementare... Këto e krasoj sikur mungesën e sigurimeve shëndetësore. Në thonë, na si popullësi jemi vetëmi vendë në botë, ronda në Afrikë, ka sigurim shëndetësore, ne endes kemi. Do më thonë që kjo është një dishka shka është brengose edhe në aspektin e kulturës së shatë. Edhe pse, adin, do të ndorë në zemër, ne kemi botu edhe në përkonkurse që shpallë, që me Ministria e Kulturës e Shkencës dhe Teknologjisë financonë edhe kësine, po aty nga njerë përvillën edhe lëshime edhe, po në përgjithsi është knaqëshëm në atë aspektin që ka festivalet të poezijës, ka grupacion edhe, të kjo shkon pak e shumë, jemi pakicë, dhe më thonë, leximi ata që lexojnë njën elitë, nuk leximi i vërtet, leximi artistik është elitar edhe mu nuk më ndonë në fort ajo që mu nuk më lexojnë shumë njërë. Unë jam i knaqëm me më lexu një odhetë që i di që ja vlenë për më lexu, se i di që ku me pas një impact e ta, edhe ata duke lexu, edhe unë jam i knaqëm që ata kanë me qenë knaqëm kur të lexojnë. Qka nëse... Fjalla vjen vëprimtaria juaj letrare, ishtë përkëthyn në gjuhët e tjera, në gjuhët e huja, si të mos në gjuhën në Angleze. A me ndonë që jo do mos do veprat e tua, po më përgjithsi ka potencial edhe mund të krahasohet prodhimtaria juaj me... Po, këtë, bile, Halil Matushi para disa ditve në logarinë e vetë në Facebook, e kishë botu një poezi nga përmledhja Lumlumi, 1981 i Hipodrimes, edhe ajo është një nga poezit më të mira, më të dhemshme, më frymëzuese që kam lexu ndo njëherë. Lumlumi, ne kom përshtypjen që e kom ditë, shumë pjesë kom ditë për mençë. Edhe aty në status, pa, absolut, ndoshta është një ndër librat më të mirë të gjitha kohërave të botuar në gjuhën shqipe. Edhe
aty në status mandej te Halidi i shkrujt, a thash, kjo vepër ja vlen të përkthyer në gjitha gjuhët e botës, edhe të mësohet si në për gjitha shkollat ku mësohet letërsia qoftë në ne, qoftë në botë. Edhe këtë mendim e se kom për veprat e mia, por e kom për veprat e shumë autorëve të dëshmuar, të cilë tash, dhe më thonë, është qajo mundësi, është mundësia e përkëthimit ka djemë të ri që po studiojnë gjuhë të huja, mos me studiua të gjuhë vetëm për me marë një rogë, për me punu me një call center, po do të me dhe më thonë, përkëthys, me lonë gjurëmë, sepse sa ka, për shembo, shpesh e rëthu që në din, në veprat të ndryshme, për shembo, të rubajrat e Kajamit, ma shumë i shkon në krediti fanolit që ka përkëthys, se sa vetë autorit me një mënyrë, adin se shumë ka rëndësi edhe mendoj që kemi që më pyte, kemi nivel që mund të krahasohet me emrat e letërsisë botërore. Jemi një gjuhë që numerikisht jemi ndoshta pak, po që ka kualitet. Edhe me mendoj që krena prapë të ajo thonja e albanologut Lamberts, Maximilian Lamberts, që ka thonë se historia e gjuhëve të botës nuk mund të shkruhet pa pjesëmarrjen e gjuhës shqipe. Edhe mendoj që kjo është edhe në letërsi, edhe si intelektual, edhe si patriot, edhe si kombëtar, duhet çdo kush sa ka mundësin e vetë me dhonë kontribut. Shkrimtari si shkrimtar, përkthysi si përkthys, gazetari si gazetar, që kultura, gjuha, edhe tradita shqipe, sa ma shumë të shpërfaqet në botë. Që shqiptarët mos të njihen vetëm si pjestarë të bandave kriminale, të tretrektisë, drogës, të tjerave, do më thonë, këtyne kriminale, po të ketë edhe sa ma shumë shtrirje, sa ma shumë përhapje në të gjitha gjuhët e botës edhe në të gjitha kulturat. Se rrodhi si pyetje e natyrshme prej bisedës, kur folë rreth numrit e lexuesve, tha që letërsia i ka lexuesit elitare, ndoshta nëse do të ishte përkthyer më shumë e më mirë, sigurisht do të... Si do qoftë, prej këtë angazhimeve që i ke gjatë këtyre ditve, apo gjenë ku, a jenë proces të shkrimit, ndo një libri, një shkanë, ndo një... Po, në vazhdimisht shkruj, po shkruj me pauza. E di që poezia nuk të pyet, po... Po, poezi ma pak. Prozën e kam përfundu një prozë të gjatë, po me cilën e kam arrit, e kam përfundu, edhe kur e kam lexu edhe miqtë mi që e kam lexu, dhe më thonë ata i kam unë njerës që janë ajo ndërgjegja ime artistike, alter egoja ime, ata kur e kam lexu, ata ma kanë thonë tërthora zi, po unë e kam vrejtë mande vetë që nuk e kanë, ajo vepër nuk e ka, nuk ka thellësit mendimit. Më ka dalë pak ma shumë si përshkrimi në gjarjes, ma shumë me një mënyrë si gazetareske, si jo fiktive, shka si do dokumentar, edhe pse me mendoj që skeleti është i mirë, po do të ashti me me bërë pjesë, do të me hi më ullë pak ma shumë me përnu. A vren një loj, si me thonë, për nështë ajo presjoni, po një loj ndjesie me këto vepra që i kim procese si, por nuk të lëshojnë edhe nuk shlirohësh për tyre, deri në ditën kur ti vendos mi a dërzu botusit. Sakt.
Sakta, ato mbetem, po thom, po vetëm se kom... Mbetesh robi tyne. Mbetem robi tyne, po kom periudha të gjata të që i lonë në heshtje, ma dhe kur i kthehem, kom atë ndjesin që po boj ndishka. Po, une kom një të keqe matë, matë madhe, kom që unë kur ledzoj, se ma shumë ledzoj se sa shkruj, kur ledzoj veprat mira, mandej... Rasti rol të shqiptartë. Kur ledzoj veprat mira, mandej unë nuk gëzohem, i gëzohem autorit, nëse një e thras, i shkruj, e përshëndes, po e propagandoj ku shkoj fërë mirë, amo në veti, më ndej unë e vuja të pëse unë së përshkruj qashtu. A vë kufton? Edhe që ajo më bënd të jone pak më nërë, me thënë, hajde po pëshoj edhe pak, po priti edhe pak, pe zi edhe pak në veti, pe përpunoj. Ta shumë të shikujem të... Mendoj që me romanin Mos e harroj Japoninë, Suzanë, një farë mënyre, jo veqë ja ke dëshmu vetës, po dhe lexuesve që ke potencial me kriju vepra shumë të mëdha. Besoj që pavarësisht vlerës që kanë, ato që i ke shkruar më herët, kë ka marrë më tepër vëmendje mediale e që besa përgjithësi? Veprat me poezi i kam shkruar në vitin 1996, 1999 dhe 2004. Librin me tregime 2012, kurse 2020 romanin. Dhe më thonë, kuha kur ka dalë atërë dhe tashë, ka ndikur shumë rjetet sociale, ndryshë është, për shumë, ka qenë përpara kur është botu, është dhonë në faqen e kulturës të koaditore, të zërit e këtu, mi po nuk e kam marrë atë vëmendje sa e merë për shembol një plasim në faqen për shembol të qoftë të faqja juve se në ndënjë në këto platformat digitale, ma ndej shpërndarja në për rjetët sociale këtu, ka që nëmë thonë ka marrë një vëmendje, romani është lexu, ka njerëz që e kanë pëlqy, ka njerëz që se kanë pëlqy, do më kanë thonë, do së më kanë thonë, më shumë ka pas kritika pozitive, qoftë gojoren prej meqve, qoftë edhe me shkrime ka njerëz që ju kanë referu, por unë e di që aty ai libër ka qenë test për me dëshmu që unë mundëm me shkru, edhe pse vret në disa vene, ka disa shkëputje, ka disa vret ndështë asin loj ngutje, po në përgjësi mendoj që ata pak njerëz që e kanë lexu, kanë me të knaqën edhe që knaqësia e autorit është kur lexu si mbetet i knaqër. Unë falenderoj shumë që ke gjithë kohë për këtë intervistë. Shpesoj që së të kemi marrë shumë kohë. Po, njëkosisht jam i vedishëm që për lexuesit, për shikuesit e mediumit tonë do tjetë interesant. T'ju shohin edhe duke folur për disa çështje shumë interesante që trajtohen shpesh. E merë, unë tash e them kështu adhë hapëtën që ne jemi meqë dhe kom knasin që ti kam lexu edhe poezitë, edhe prozat, po edhe këtu që shkrujmi ko maskoje, i komunikojmi këto arritjet qoftë në lelletësi, qoftë në gjanat, dhe më thonë, zhvillimet shëqërore, politike, sociale të këti rethi, edhe ju falenderoj, edhe ju përgëzoj për punën, edhe shpresoj që të mbetëni se tash mediume ka mjaftë, po mediume cilësore që e kultivojnë gjuhën si dohet, që e kultivojnë traditën si dohet, që e kultivojnë e promovojnë letërsin e mirëfelt, janë të pakta edhe përgëzimet edhe falenderimet janë të mijat. Falenderit, Anjan.